Sot është e premte, java e 32 gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjt, lutja e përditshme. Ndalem një moment dhe mendoj për pranin jetëdhënëse të hyjit në çdo pjesë të trupit tim, në gjithçka rreth meje, në tërë jetën time. Do të lus hyjin që të më ndihmoj, që të lirohem nga ankthet dhe brengat e mia, që t'i hapem në përmjet kësaj kohë të lutjes në mënyrë që ta dua dhe t'i shërbej edhe më shumë. Si jam duke u sjell me hyjin, me të tjerët? A ekziston diçka që duhet të jem mirënjohëse? Atëherë do të them faleminderit. A ekziston diçka për të cilën do të duhej të më vinte keq? Atëherë do të them më fal. Urtia është një fjalë shumë e vlerësuar në traditat e popujve, kulturave dhe feve. Urtia të cilën e shkruajmë me një u të madhe, do të thotë i mençur, jo i ditur. Urtia është një njohje që tregon për diçka më të madhe, më gjithpërfshirëse se ajo që u zbulohet aftësive tona njohse. Urtia nuk nënkupton inteligjencën e një personi, as mprehtësinë e të kuptuarit, as një hurinë e tij. Urtia ka të bëjë më shumë me ato që ne e quajmë të vërtetë. E vërteta në kuptimin e realitetit të dhënë faktikisht, por edhe një mendim i vërtetë, një fjalë ndriçuese, një njohuri intuitive e asaj që është e rëndësishme dhe thelpsore. Me këto mendime, do të dëgjoj pjesën e shkrimit shenjt, duke e lutur shpirtin shenjt që të më ndriçoj dhe të më hap mendjen dhe zemrën, që të mund të dëgjoj Zotin se si po më flet në fjalën e tij. Nga libri i urtis, kapitulli i 13, reshtat 1-9. Vërtet të pa kuptim prej natyre, ishin të gjitha ta njerëz që nuk e njohën hyjin. Ata që prej të mirave që shihen, nuk i adolën ta kuptojnë ato që është, që duke i parë veprat, nuk e njohën mjeshtrin. Por o zjarin, o erën, o ajrin e hollë, o kupën qjellore ose ujin e rëmbyeshëm, ose dritdhënësit e qjellit, i mbajtën për Zot, zotrues të botës.
nëse të mahnitur nga bukuria e tyre, i kanë mbajtur për hyni, duhet ta dinë se sa më i mirë nga ato është zotruesi i tyre, sepse i krijoi ai që është. Zanafila dhe autori i vetë bukurisë. Nëse i ka habitur fuqia dhe veprimtaria e tyre, duhet ta kuptojnë se sa më i fortë se ato është ai që i krijoi ato. Sepse prej madhërisë dhe bukurisë së krijesave, mund të njihet me krahasim krijuesi i tyre. Por të tillët smeritojnë vetëm një qortim të lehtë, sepse këta ndoshta gabojnë në mënyrë duke kërkuar hyjin se dëshirojnë ta gjejnë. Duke jetuar në mes të veprave të tija, mundohen t'i dëpërtojnë, i besojnë pamjes së jashtme, pasi gjëra që shohin janë të bukura. Porse, mjerisht as këtas mund të arsyetohen, nëse qenë të aftë të kenë aqdieni, sa që të shqyrtojnë gjithsinë, si valë së patën më lehtë të zbulojnë krijuesin e të gjithave. Në leximin tonë sot, dëgjojmë për ata që i shikojnë elementet e natyrës dhe i shohin ato si zota, në vend që të shikojnë vetë Zotin. Zoti përshkruhet si autori i bukurisë. Nga bukuria, fitojmë kuptimin e krijuesit. Disa mund të shijojnë natyrën, por nuk arrijnë të gjejnë Zotin përmes saj. Ndoshta ky mendim të sfidon ty. Në fantazinë tënde tani, vizitoje vendin tënd të preferuar të bukurisë. Kur të mbërrish, shikoj përreth gjëra që e bëjnë këtë vend kaq tërheqës për ty. Kujtoj detajet, si tingujt, ngjyrat, aromat. Çfarë ka ky vend që e bën atë kaq të veçantë? Çfarë të thot ky vend për Zotin? Kur ta dëgjosh përsëri pjesën e shkrimit shenjt, shiko nëse diçka të flet me këto fjalë të mençura. Nga libri i urtis, kapitulli i 13, reshtat 1-9. Vërtet të pa kuptim prej natyre, ishin të gjitha ta njerëz që nuk e njohen hyjin.
ata që prej të mirave që shihen, nuk ia dolën ta kuptojnë ato që është, që duke i parë veprat, nuk e njohën mjeshtrin. Por o zjarin, o erën, o ajrin e hollë, o kupën qjellore ose ujin e rrëmbyeshëm, ose dritdhënësit e qjellit, i mbajtën për Zot, Zotrues të botës. Nëse të mahnitur nga bukuria e tyre, i kanë mbajtur për hyni, duhet a dinë se sa më i mirë nga ato, është Zotruesi i tyre, sepse i krijoi ai që është, zanafila dhe autori i vetë bukurisë. Nësi i ka habitur fuqia dhe veprimtaria e tyre, duhet ta kuptojnë se sa më i fort se ato është ai që i krijoi ato. Sepse prej madhërisë dhe bukurisë së krijesave, mund të njihet me krahasim krijuesi i tyre. Por të tillët smeritojnë vetëm një qortim të lehtë, sepse këta ndoshta gabojnë në mënyrë duke kërkuar hyjin se dëshirojnë ta gjejnë. Duke jetuar në mes të veprave të tija, mundohen t'i dëpërtojnë, i besojnë pamjes së jashtme, pasi gjëra që shohin janë të bukura. Porse, mjerisht as këtas mund të arsyetohen, nëse qenë të aftë të kenë aqdieni, sa që të shqyrtojnë gjithsinë, si valë se patën më lehtë ta zbulojnë krijuesin e të gjithave. Theu tani në vendin tënë të bukurisë, duke përfytyruar Zotin me ty. Për pjesën e mbetur të lutjes sate, bisedo së bashku, ndërsa e eksploroni këtë vend. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e shkrimit shenjtë. Mjeti për të bërë i urt nuk është aq shumë talenti intelektual, sa është të perceptosh, ta pranosh me vedije dhe pa kushte ato që është e vërtet. E vërteta ka kuptimin themelor
dhe e ndërlidhet me ato që është e besueshme. Por gjithashtu, do të thotë të tregosh mirësi. Si pas ndjenjës së gjuhës së paraardhësve tanë, ajo që na takon si favor dhe miqësi, është diçka që mund t'i besohet. Një e vërtet nuk është kur një huri përfundimtare, kur një huri e plot. Na vë në dukje ato që është reale, ajo që është jetike për jetën, ato që gjithmonë është më e madhe se sa është perceptuar deri më tani. O Zot, ti po më mëson se personi i mençur sheh në të vërtetën një urtësi, një të vërtet treguese, një njohuri që e drejton atë shumë më tepër se sa mund të kap për momentin. A je di se asnjë fjalë dhe asnjë koncept, asnjë mësim dhe asnjë përkufizim nuk mund ta kuptoj realitetin. Bëj që ti besoj të vërtetës u njohur, por edhe të di të lë atë të më çojë në gjëra më të mëdha. Ati ynë që je në qiell, u shenjtërofte emryt, ardhë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na i jepsot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen.